Qafa Sharit me lartësi 900 metër mbi nivelin e detit është pika më dominuese nga ku mund të soditësh i ballën. Një peizazh i mrekullueshëm i kësaj playe të bukur me dekor alpesh, por dhe me fusha kodra, pyje, shtëpi karakteristikat malësorve, bujare, fisnik i ballas, që mjaft syresh nuk e braktisën vendin e të parve. Edhe të larguarit që nuk e harrojnë asnjëherë vendlindjen, kthehen shpeshherë në trojit e tyre me dëshirën e vullnetin e mirë për të dhënë jetë ideve e projekteve për zhvillimin ekonomik e turistik të kësaj zone me vlera e resurset mla naturore klimatike. Kjo është dhe arsyeja që Sofra Pukjane, edicioni saj 14, organizohet këtu në Iballe, ku fal një grup iniciatorësh të përbërë nga biznesmen dhe intelektual të rrethit të Pukës, të mbështetur dhe nga pushteti vendor, bëhen promotorët e organizimit të përvitshëm të këtij aktiviteti, duke patur si qëllim promovimin e vlerave historike, kulturore e turistike të kësaj treve. Atmosferës festive të ndezur janë bashkuar dhe banorët e fshatrave përreth. Nuk e harrojnë i ballën edhe shtëpi e fiset e të larguara prej këtu në kohë të hershme. Njëra prej tyre është dhe shtëpia e Haradinajve e fisit Thaçi, e cila dy shekuj më parë u shpërngul nga këtu dhe u vendos në Gulozhan, komuna e Deçanit në Kosovë. Vjen në i ballë dheun e të parëve të tij për të marrë pjesë në festimet e Sofrës Pukjane, ish komandant i ushtrisë shlirimtare për zonën operative të Dugagjinit dhe ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Jam shumë i lumtur që kam marrë. Jam në jash Sofrës Pukjane, kryetari i Sofrës, Rok Gjoka, të gjithë pjesëmarrësve, për dy arsye, një që më kanë ftu, po edhe një që e kanë sjellë Sofrën Pukjane kësaj here, edicion e 14 në Iballe. Ndërë po ashtu të vi këtu, duke ditë se shumë prej të parëve të mi, se kanë pas këtë ndërë, për fatë të mirë baba e mrini, baba e më ishte për gjallë vetë, familia ime e ka originën për këtu, për Iballe, edhe vi me dashurit male, edhe do të vazhdoj marë gjdo herë. Shpresoj shumë që edhe infrastrukturën do të regulojmë, pra këtu për firës, e denë gjako. Në vijim të veprimtarive të kësaj dite në një skenë të ngritur, në mjedisin naturor të Iballës, vijuan shfaqjet koncertore të grupeve artistike të qendrës kulturore të fëmijëve Fusharës dhe Puk, ku demonstruan kënga folklorike, melodit orkestrale dhe instrumentet popullor me vallën e kostumet tradicionale. Kryetari bashkisë Fusharës Frantusi dhe kreu i Sofrës Pukjane Rok Gjoka evidentuan vlerat e këtij tubimi festiv të përvitshëm. Sofra është shëndruar në eventin e përvitshëm më të madh kulturor dhe solidaritetin njerëzor të Pashës të shprehur kjo në mbledhjen rreth saj të individëve me kontribute në sfera të ndryshme që i kanë vënë apo japin zë komuniteteve tona. Falenderoj antarët e Sofrës Pukjane, të cilët nuk kanë mungu asnjëherë për të qenë pjesë e këtij aktiviteti simbolik, i cili është thjesht simbolik, që ne që jemi larguar nga Iballja për arsye pune e nga Puka, ju themi që ne zemrën e kemi këtu dhe një ditë do të kthehemi. Një ndër arsyet që erdhëm në Iballë kësaj radhe, që Sofrën e organizuam në Iballë edhe në respekt të Iballës sigurisht, po edhe në respekt të njërit prej antarëve të Sofrës dhe biznesmenit Lazar Mbilli, i cili e ka tregu me vepra që ka ndërtu, ka investu këtu dhe sigurisht jo për fitim, po për mallin dhe ndjenjen ndaj vendlindjes. Ndërkohë, në përshëndetjen e tij, Zoti Haradinaj me lot në sy u shpreh i emocionuar për të parët e tij që nuk e patën këtë nderë e mundësi që pati ai sot. Ky takim sot më kanë dalë lot. Lot më kanë dalë për këtë ata të partë e mi që se kanë pasë këtë nërë që e komon. E kom pranu shumë me gëzim këtë ftesë, e falenderoj Rok Gjokën, kryetarin e Sofrës Pukjane, jo vetë që më kaftu, po edhe që e keni pru një bale Sofrën Pukjane, se e kom një, jo vetë për i badhës, po edhe për i plesëve tjerë, për i familjes tonë, që ne jemi të këti veni, jemi të badhës.
Në fund të kësaj, veprimtaria drejtues të Akademisë së Artit, Shkencës dhe Letrave Mirdita për punën dhe përkushtimin e disa prej mësuesve të kësaj zone, i nderuan ata me titullin e lartë ndërës Lua Gjoka. Me produkte bio, tek shtëpia e miqve Vila L në qendër të Iballës, biznesmeni Lazar Mhidhi shtroi një sofër bujare për gjithë ardhurit dhe banorët e fshatrave të zonës.